Isha më konkret. Po tani se përfaqësuesi i Shqipërisë do të bën lojën e elitave. Alban, ja më jani doja. Ne nuk po flasim për elita, po flasim kur zgjedhin, do zgjedhin një gjë është elitë politike. Ka një nivel caktuar. Ja më jani veri të rrezojnë. Ai që i jepte men Evropës për fut Shqipërinë në Evropë, sot është varçi im. Kush më, kush më? Knut Flekenstein i punon këshilltarë, Rugji kur nuk është Rugji e firmos rrogën unë. Elita, ka qenë recepcionist, ke biletë, jepte, kecë të hotel. Europarlamentar. Po në tjetë më Europarlamentar, Martin Schulzi. Po pra, Europarlamentar ka qenë. Ka shetë libre në bibliotekë. Schulzi. Pierre Harrisoni ka taku më Shtymurizi nga Qerma, kam taku në Francë, 16 vjetë, senator me shkollë të mesme. Po mi më po, ka një lloj seriozitet. Ky mall i fare pra që gjithë partitë mbijesh se ti po them ti je shkencëtar, po ama seriozitet do ketë. Ja, duhet të jenë njerëz me karakter dhe me dignitet. Këtë duhet. Po mi pra, edhe